Ish kryeministri i Serbisë Zoran Zhivković akuzon presidentin aktual Aleksandar Vučić se ka tradhtuar interesat e Serbisë në lidhje me Kosovën, duke e njohur atë si shtet nën presionin e Perëndimit. Ai thot se Vučić ka bërë një marrëveshje me Francën dhe Gjermaninë për të zgjidhur çështjen e Kosovës në këmbim të përfitimeve personale dhe politike. Vučić është një mashtrues i madh i cili pretendoi se mbroj Serbinë dhe identitetin e saj, por në fakt i ka dorëzuar Kosovën të gjitha të drejtat dhe simbolet e saj. Ai ka lejuar që Kosova të ketë targat e saj në Serbi, ndërsa serbët në Kosovë duhet i heqin ato. Ai u nënshtrohet të gjithëve dhe ata e tolerojnë atë, për sa kohë që ai vjedh në zgjedhje, në investime dhe në çdo fush tjetër, por i kanë dhënë Kosovës atë që kërkon, ka deklaruar ish kryeministri i cili qeverisi Serbinë nga vitin 2003 deri në vitin 2004. Ish kryeministri Zoran Zhivković akuzoi presidentin aktual Aleksandar Vučić se ka tradhtuar interesat e Serbisë.